Deci un grâu în Ferizaia? Po. Eu mă repet, m-ar mi-o Ferizoi, te că mă alea. Alba, në cilin pyetje pe den? Mas pari të regom një frut që e gjejmë në smoothie, ose në këta jogurtët që i blejmë. Po, në shqiptor të i thujmë kulumri. E që shëndryshe? Paj, ku e di... Mjedra, mëso mjedër. Ka? Mjedra. Jo, mjedra është jetër, që e në kulumria është ajo... Kulumria, cilë është kulumria, mëne? Cranberry. Manafera? Jo. Është jo, shumë e rëtë, nëse hanë që në fillim. Boronic, boronic? Nuk është asë boronica? Boronic e egrës. Okej. Okay. Një kohë do farsira me bo me kohë një anizmi në levë atu, rjefës. Apo, kulumria, po që ema e gjeta në Google, kulumria frut që pastron dhe forcon nese paska. Kulumri për shkruj. Hajde. Së dija është qip fjolla, po ma si është në Google besej që po. Kulumria. Jo, që ajo që edhe na e përdurë më në fitnesa, më zbëjë reklam, po në për fitnesa bëjë. Alban, ti shkon fitnesa? Pajit. Jo, në dhe i të mërejt, apo. Hajde, tash. Hajde, adolim te kuizi. A e din... Hajde, nëse din ajë që janë. A e din që shquhet konstalacioni yjeve Ursa Meyer? Ha? Konstalacioni i yjeve Ursa Meyer. Nëse i qojmë kryt nalt, për para si fëmiju dosht me lyp me gjithë që ato. Pa e ma, kur jena shtri kështu të abedin. Po. Që e kina kësir yje. Po. I kina kësir që aty arushe me modhe. Bravo, po që ajo, arusha e modhe është që kjo, Ursa Meyer, ose arusha, ose ariju i madhë. Kjo është konstalacioni i yjeve Ursa Meyer, ndryshe kështu njëtë. Ja, duhet me vazhduna, ala, e kriva me qëka. Ja, ti me një pyetje fiton i dhurot, Alban. Vesh, të kalëgjë që akom prej dhurotave e zgjedh një. Hajde. Ja, akom restaurantin me lukë që jep një dorë këse drejkë për dy persona. Me ka halal food një pak ushqimore, Brillo, a estetik strajtime të lëkurës, Baby Shark, hidroterapi për bebe, Ami Suites, mbëlsira, libraria Duka Gjini Liber dhe Cineplexi, 2 biljeta. Së di, unë e fëmi që kanë shumë, vaj. Ka dhe kanë shumë fëmi? So, fëmi i ki, Alban? Plët. So? Plët. Dhe ta së di që në gru me marë dhe në orë një dorkë. Se so graj ki, jo i ndëru? Vaj. Si shqiptohet, sotë një nërë që aty të sotë blinda. Ani, okej, në restaurantin me lukë pëta... Qysh, restaurantin me lukë e kema që aty në pejton në të zërë. Po, në pejton, më shkruaj në mix për mix pik duka qini. Po, që patëm tjetër, se po pritej se ka i duhet të jashtë të kësush në lemë në pazikur. Meka, Brillo, Baby Shark, fmiti pas këtë mdaj, Ami Suites, mbëlsira dhe Liber nga libraria Duka Gjini dhe Cineplex i 2 biljeta. E, qa ke për gro, diska... Brillo, është në Ferizaj, trajtime mundësh me që këndush. Me që gru në Ferizaja? Po. Ju më repë, marë një Ferizaj të këmë alet me... Valla bre Alban, këke problematik djallë këke. Jo, hajtë të pelot të tomë me lukë. Hajtë u kry, falim derit. Shruaj në mix për mix pik duka qini mas emisionit, më sarra Alban.